Prapa në arratisje për Medellin, vlla, se isha ku isha, tani jam i qetë, gjojmë, i bëj muhabet. Unë jam bon dia, bon, no, bon, como se dice en español, buenas noches. Buenas noches. Buenas noches, señora, a me mi serve una cámara per una persona. Una cámara por una persona. ¿Cuánto costará aquí? Ventilador 45. 40 es bueno. 45 el ventilador. Giulia, dammi, fammi mirare, posso mirare la camera? O vdiqa, ve, kam hongër peshk në myti, nuk ma leje trupi. ¿Estás en la habitación? Sì, posso mirare. Bueno, prendo con una normal, 45. Do marr një dhomë 10 dollar, vlla, 10 dollar, 10 euro. Sa lirë që janë kam o për zot. Po, vlla, shumë lirë, gjen dhe me 7, me 6. Vare, po unë po e marr se nga që jam i lodhur. Si, gracias. Se me gusta la prendo. Diretto. Do marr një dhomë se unë u ktheva, vlla, se ati ishte në gjendje lufte, vlla, Për gjuni. zotin, Gjudja qëtësi. Gjoni natën me kallash, vlla, ati e bandat. Vidhni njerëzit edhe u tremba shumë, vlla. Kur vajta stacionun, s'po më bënin biletën, vlla, biletën që të kthesha, se më ka skadu pasaporta mua, vlla, në Kolumbi. Dhe këtu në Kolumbi, autobuzat kërkojnë pasaportën kur bën bileta, ka një sistem. Po jo timbron, ky legeni di e pa timbron. Pa timbron aty e i tha të ka skaduar s'bëj dot biletë. Qa thua ti tash më? Edhe unë qa bëra ja futa te fshati i parë, vlla. Mora autobus tjetër që të marr tjetër nesër. Qa do bëjmë, vlla? Ke për të hup, ha, ke për të hup, mo e men. Ka për të humbur? Ha. Ky bën një jetë shok çantën ka e kokës shefit. Ka jetë Jo, vlla, do iki me iki karta. Se do iki ta. Prit se s'ka internet. Ku është ai? Bu, ikën zari. Unë që internet, no. Ua, ja, ua, no internet. Ka se jam te dhoma. Ja. Tani po. ¿Dónde está, amigo? Ti fute i fasule tani u dha. Aty jam gret. O qa dhome dha. Shikoje. Si, me la prendo esta. Y acá tiene el pañuelo. Perfetto, amico, prendo esta camera, gracias. Ok. Si qa dhome u dha. Me pamje qyteti e dha, jo shaka. Shiko. Sa bukur. Ja. Vamos, prendo la camera, andiamo. Ok. Che vado, cierra la porta che lascio aquí la borsa. Sí, señor. Che vado comida, comida a mangiare. Oh, po aspetta, aspetta che mi prendo un filo, per favore. Apri un po' la luce. E i ti fus i fasule e vlla se vdiqja për të ngrënë, vlla. Kam 2 ditë pa ngrënë. Vdiqja, vlla, për zotin. Po t'ja hëngre mram, a ishim bashkë kur hëngre mram, si 2 ditë pa ngrënë. O, ore hëngra mbrëma, vlla, po s'kam ngrënë sot. Sa 2 ditë mram ishim bashkë kur hëngre dy hamburger. O vlla, hëngra dy panine, po të mban, o vlla, të mban një panine për zotin. Dy për nuk të mban, vlla, me patate. Tani me the realitetin, të mban një hamburger, vlla, unë duhet ha shumë, vlla. E di, e di, po se. Nuk të mban, për zotin. Cierra la porta, amigo. Listo, señor. Më kupton, vlla, unë do të ha shumë, se unë jam dhe i gjatë, vlla, dhe kam humbur 15 kg këtheja, vlla. Edhe... Ma perché sparano sempre aquí? Sa... Ja, një sekond, mos ik, vlla, sa të bëj finalen. Bëjmë që mua me sa të presë, ka internet. Jo, po deshe si ta shikosh të arsyeshme. Se kam qenë të i muhabet me ty, vlla. Se je pozitiv, vlla. Për zotin. Të rritë zotin. O njerëz, më angazhoni një me like edhe herë si atëherë, po humim lojën tani 8 fitore, po i gjujtën i gëzu. Ama ti humi edhe 8 fitore, për like është gjëna. Dhe më thonë, shumë të thonë me gjujt. Të kuadrati ku në put në vat like. Ka jam. Ha, është si me dash bani nomin. Tap, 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 tap. Ue, ore, po që njëre 500. Po çuna! Bëni çik like, e çoni 100.000 like, vlla. Jo, them unë ju bani like, bojnë anena tani. Snipe! Va. E di sa ma quan 200. Ua çuna quni në aviona, vlla. Ku është Luigi, vlla? E humbën. Hajde tash, opa, ja më. Dhe shkane, faleminderit shumë. Si. E, te la kia, kia, kia i pjesë. E, humba prapë, ku është Luigi vlla? Ku është Luigi, o çuna, Luigi vlla? Se të do la karta, si. E, ku është Luigi vlla? Luigi tha gjem ata të fortët. Se kam një vlla që më gjuan Luana, po se nga iku tani vlla. Po, Ka ka ko- të po mund, se me morë. Kam një që po, po kërkonte Kozaku ndi ai, po Kozaku miku mua. S'kishte frikë të futesh me mua dhe iku. Se e griva unë. O, çuna erdhi Luigi vlla. Erdhi karteli Bitcoinit ho, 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 Kongu çuna. Luigi karteli e vlla, erdhi vlla. Të rujt zoti vlla. Erdhi gangu i Luanve. O vlla, më fal, e, të lutem. Po, respekt unë gëzohem kur ju suportoj Aman njerëzit. vlla se kam gangon e Bitcoinit Hong Kongut vlla. Luigi karteli vlla. Unë bëhet shefi kur ju suportoj njerëzit apo. Për zotin, mos e vet trunin, Po, unë vetëm bëhet shefi. Scusami che sono in TikTok, signora. Sto, sono in TikTok, mi hanno buttato un aereo. Aereo del Boeing 747. O Luigi, të rujt zoti i madh vlla, ta bëf dritë vlla. Shumë faleminderit për mbështetjen që po më jepni mua çuna. Shumë faleminderit vlla. Mos e vrit mendje Luigi, po s'pate mos gjuaj, mos i harxhoj lek vlla. Sa të kesh mundësi të lutem, se ti ke po u s'du të bezdis vlla. Allora, 45. Të jesh mirë thot Luigi. ¿No tienes algún número acá en Colombia? Tengo però te lo do más tardi quando ritorno, per favore. Che tengo hombre. Solo un attimo che Solo es una noche. Jo më djalë solo una pozitiv. noche perché Duket pozitiv. Nuk sha, nuk ofendon për mua është okej. Tani ato futa 5 veta, 4 veta një për 3. A futëm për 3 2 3 veta? Ikën çuna, se ishim shumë njerëz, ishim shumë për zotin. Pa. E më sulmojnë min. O Luigi, po sulmojnë min Luigi, prit se ja them unë, prit. 140 pi. 140, që u bona unë me thënë 40? 140 pika të marrë një natën. Fut në 140 pika, 2-3 veta, opa, se shkon e pandere dhe 40 dikush tjetër, Ti lascio la chiave aquí, poi me lo dai. Dhe, po e më duket çuna, je, nuk ka shkirë kush vetëm se shkonja, ja vetëm mos u mos u fut Po për çuna. Vetëm jo. Po atë një maj dikush po 2-3 veta, mos u fut. O Luigi, mbyllë akauntin dhe hape prap. Pe privat, o dha, po më sulmohet ai karteli Bitcoin nga mi vlla. Po i shkojnë privat vlla, po sulmojnë këtë që më gjuhën mua nga Hong Kongu vlla. Edhe i thash unë, bllokoje thash unë kur të vish gjuhësh mua hape prap. E kupton? Se këta të punë kanë, po e sulmojnë mi të çuna. Më kupton Luigi? Mbylla akaunti se këta janë çuar me buk në trast. Po sulmoj këta që më gjuhën mua Luana, o çuna, kopene Luanve. Signora, tiene sigarete. Mi da un Marlboro Blanco. 30.000 follow më kërkoj, thot. Qa thot Luigi, prite? E, 30.000 veta i ka shkojt Luigi, to vlla. O vlla qko, gjon, i ka shkojt të këtia që më gjonë mua, 30.000 veta. Të i kanë shkujt? Të betohem vlla, i ka shkujt 30.000 veta. Chao, Sandrita, que le Se vaya. nga që po më gjonë mua lek, vlla, po më gjonë, më çmendë, po më gjonë mua Luana, vlla. A, 2-3 veta më ma. Pa, 30.000 veta, o vlla, po të bet... Po, po, e kuptova, 30.000 veta shumë janë, a? Mundesh me fitu zgjedhjet në Shqipëri, vend një deputet. Blanco, Malboro, Malboro. 30.000 veta, o çuna. E dëgjoj ça tha Luigi. Tani ju që merrni vesh nga TikToku, na ndihmoni që ta rregullojmë Luigi që mos i shkruaj këta 30.000 veta. Pa e privat Luigi që E ma per, ma per, dammi rosso signora, per favor, che tengo fa hombre. 30.000 veta, e Janë vlla. 30.000, nështë e ke lexu gabim. 30.000 thotë re. Señor, Prit, prit. Dal, no, sto aquí, non sto andato, tranquillo, sto, sto aquí, perché prit fus ieri ndihmoj çik me Luigi va. Tranquillo signora, sono aquí. Quanto? Vlla, më çmend. Non vado via, tranquillo. Dëgjoj këtu. e. Po, Aron, përshëndetje. Përshëndetje shok. Jo, jo i kanë shkruajtur, ore, i kanë bërë ftesë 30.000 veta, i Ah, kanë se bërë 30 me follow, shkrujt janë shumë. kanë bërë kërkesë, e ka të se nuk bllokuar. e tjere vlla. E ka privat Luigi, më ton, thjesht i kanë bërë kërkesë 30.000 veta për t'ja pranuar. O Luigi të kanë bërë ftesë 30.000 veta, po deshi pranoj ti. Ti kesh për qef. Nga të kena o Luigi? O Luigi, po deshi pranoj ti kesh për qef, po nuk të shkruaj dot prap. Gjo lungun. Po të kanë bërë 30.000 ty, po u s'ka, i s'ka 30.000 follow Luigi e Vlora, unë se pash 30.000. Por nuk i ka pranuar ky thjesht i kanë bërë kërkesë, ai e ka privat, e kupton? Grazie. Ah, I kanë dërguar kërkesë, po Luigi nuk i ka pranuar, më kupton? Zështane, fënderit. 30.000 veta, o dha. O Lungo, Lungo, E e hume kupton ti lojën, tani. o, bro, e hume lojën, e merri O Luigi, e humbëm lojën, o dha. O Luigi, na le E lojën. morën, e morën vesh, e morën vesh mi. Dëgjoj këtu, ore, e 30.000 morën veta, 30.000 pik. E, Vlora, më thuaj. E morën vesh min që Luigi kishte kope, kishte stane me Faleminderit, o, kope kush e luansh, qapanë, edhe, ua. edhe u futën të gjithë të kërkonin punë te Luigi. 30.000 Faleminderit, veta. Zështane, Lea, o shpenzove o kushe, për zotin. 30.000 çobenër, vlla. Oh, thank you. 30.000 çobenër që deshin të punësoheshin. Ore Luigi, e shikon gocat Te stani që gjujnë të- Luigi. O Lungo, e shikon vetëm gocat mira që gjujnë të une? Vetëm gocat mira, shikoj. Jo, e beso, o vlla, po unë jam i ri TikTok, vlla. Unë Të nuk kam riu, të njerëz. riu nga Fieri, 49 vjeçari. i riu nga Fieri. O vlla, jam i ri në TikTok, o vlla. Ah, po jemi Tani- TikTok më. Po vlla, kam Luigi që po më suporton, o vlla, më kupton? Se është i riu bravo, mirë, i po qoftë, po ma sulmoi Sorry, shumë, o vlla. sorry, Ja ja, çuar ter, faleminderit. ja çuar me buk tras ter, o vlla, e kupton? S'po i ndahet Luigi tim, o vlla. E kam Luigi qesh është me për lot mua Luigi. këtu, o vlla. Se unë jam Luigi. Kam qesh me lot kur e kam pa disa meme i riu nga Fieri 45 vjeçar. Luigi, Luigi ka artel Bitcoin, jo vlla. Bitcoini na ka të të forta kë. e? Nuk e di e çuna qa të them faleminderit Luigi që ndihmon Lungon. Shumë faleminderit vlla inshallah. Luigi nuk ma marri dot mua, do jetë i imi vlla. Luigi është i joni. Nuk Tani një pyetje Nga kam për jo Luigi. Luigi, Kam një pyetje për Luigi vlla. Luigi ti po deshe Ja, follow pranoj. Po s'deshe nga leni je o, aty. o, o Luigi. Luigi është na Berati vlla. Okej, të i zoti vlla, respekt. Jo Tani unë, jo, qikaj, o, Luigi, çuna. Luigi është poshtë, Na unë jam bëni Luigi. follow sa Mos po shumë e marr vesh like, na se ku ne ka jemi Luigi, o njerëz në vlla, sa po TikTok. marr vesh unë. Unë s'jam Luigi vlla, unë jam Po si ti Luigi, tani kush është Luigi Hyri o vlla? Kozaku thot njëri vlla. Luigi është Po, boss çuna, hyri Bitcoini vlla, Kozaku. është kategori Po çuna tjetër, ka është hyrë pa Kozaku dukshëm. o vlla. Ka hyrë Kozaku live vlla. O Luigi ka hyrë Kozaku. Wow, Kozaku i vërtetë? E, hajt ta fusim, e fut do plakaçe. Lozim bash dyshe. Mere Po, po, o Klea, faleminderit. E pus, wow, Kozaku O i Luigi vërtetë. ka, është futur Kozaku vlla. O vlla, do e marrim për një loj kaçe, kaçe, ti los me Po, Kozaku. po, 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 e fut. Hajde vlla se do bëhet nami vlla. Se është viti i ri dhe Është unë. Kozaku i vërtetë o vlla, po se shkon. Po, i vërteti, i vërteti, po. Po vetëm njerëz të mirë që mos na shajnë vlla, për zotin. Po, po, se Kozaku është me kulturë, është me shkollë, Kozaku nuk. O Luigi, faleminderit shumë vlla. E, po Luigi mi që ka, Luigi mi që ka kompani, kështu ka kështu stane me me Luan, po pas ka edhe kompani me aviona. O çuna, u fut Kozak Braçi live O, vlla. o, o Lunga me të vërt, a, a ke qenë prift dikur, po më thojnë një komentues? Jo vlla. Jo. Brift, Të thuaj. kam një shok prift në Fier vlla, te kishe Fierit. E ka- E kam shok të ngushtë. Okej, shkruaj edhe thoj gëzuar Krishtlindje të thoj. Kam një. Kri është prift i Fierit, e kam shok ngushtë, jam rritur me te. Për zotin. Ka ndrejt me prift të rinj. Kam ndejt me prift. Vëre priftin e Fierit për zotin s'po të rrej. Tek tek ajo katedralja në Fier ça është ajo? Prifti i Fierit e kam shok s'po të rrej jam rritur me te bashkë. Të betohem. Kush e njeh priftin e Fierit Nikolla, Nikollaqin. E kam shok. Kryepeshkopi Ka ça. vlla me Nikollaqin. A keni pas vjell bashkë? Si vlla? E, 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 a keni pas vjell bashkë, sa i një, a ka punu me vjedhje, me thyrje ai? Jo, jo, s'merret me vjedhje prifti. Apo vetëm me mall, okej? Po çuna, bre Kozaku, futi, fute Kozaku, të kam vlla. Okej, nale lojën, nale lojën, mos mirë zë fitohet, pra. Bëjmë një lojë bashkë me Kozakun, ne bashkë Kozaku me ndonjë tjetër. Okej, ndaloje lojën, pra. Ja të mbaroj vlla. Ah, po një atë pallo kam. Erdhi Ramo Petrit çuna. Aman më zyj ma, i kushën që se e këto mos e shpenzo, atë lutem. O çuna. Kozak Braçin. Po pret Kozaku. Hajde vlla. Hajde se fusim tani. Op, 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 op. Kush o zashkane, shpenzove më vraftë zoti, faleminderit. Të mujt akoma! Do t'i marrësh vlla Kozaku, do bëhemi kaçe. Po, po, po do të dalin kë shoku se për nyshe nuk Po, po, faleminderit po, shumë. direkt, direkt. Do i zoti jo po. Ku është Kozaku? Është live vlla. Ej. Jo, nuk është live. Kur e pash tani unë ishte live për zotin. Ja, dale. Unë nuk e di po e kam mbyll, po ishte live vlla. Ti bëj një pak për Kozakun në njerëz? O çuna, po ecim çik me lajka vlla. Ecim çik me lajka, o çuna, është live vlla, është live. Për zotin, është live. Po ishte tani e pash unë vlla. Është live, jam thonë gjithë është. Ue, pas ka ikur Kozaku, o vlla. Është trembur çuna. Po Luigi, sa doli thot njeri, o vlla. Ka qenë live, tha. Ka qenë live, vlla. Po, është, po, po thirreni pak Kozakun në njerëz. Unë po e fus një fasule sa, sa të vi Kozaku. Okej. Ku ka një restorantu? Scusa, sa dove per mangiare? Ah, qui. Però tiene panino o qualche soppa, carne? Po, no, ti flet italisht, a din italisht ata? Sì, vlla, ja. Carne, mi serve mucho comida, mangiare bien. Carne. De grande 19. Sì, mi dai De un 19, 250 sì, grazie. ¿Para comer acá? Sì. Ska tavolina vlla. Però posso sentare aquí, aquí. Gracias. Po çuna do vi Kozaku o vlla. Gracias. Posso stare aquí che mangio aquí che bevo qualcosa aquí? ¿Cómo? Una cerveza, per favor. Una corona. Pero ahorita no podemos porque ya, Ta me ka është le Kozaku, o vlla, me ka është thirreni. Come? ya nos vamos, ya vamos a cerrar. Ah, voy a cerrar, vabbè. Però aquí mucho sono in TikTok, non posso allá. Mi serve un tavolo aquí. Tu dai un tavolo aquí, per favor. Gracias. Po e shkruani Kozakut kërkon Aroni. Un elektro poi así e lok, fa lok. A ver, a ver. Shkruani Kozakut. My friend, ¿qué pasó, my friend? Ej! brr. ¿Qué hora? Hello, my friend. Grazie. So, sono in TikTok. Grazie. Ciao, Fe. Ure qa bëhet tu e çuna? Bëni që like sa më shumë Allah. Ure na iku kopelu ave Allah sa të presim kozakun. Ore do vi Kozaku apo jo vlla? No la cerveza Po, po, po. Oh, toma cerveza, todo. Pero Ej, muerte! Cero alcohol, cero alcohol. Ej, thirre, thirre, thirre. Ah, what are you? Ej, come here. Thirre, thirre atë çikën, thirre. Thirre atë femrën, thirre. Jo se është me birë, është me njeri, është me një të fort këtu. Është me njeri këtu çka është nga këta të dhënë vlla. Ma është me një të fort, thot mua. Ore na iku Luigi vlla. Ore, lënë Luizin se fike Luizin e bone si të deficit o. Hajde e bëjmë dhe një lojë bashka vlla. Se se është Kozaku vlla. Thirre atë atë gocën, thirre atë gocën, thirre çik, thirre atë Po gocën. jo është me njerin aty o vlla se deur o vlla. Si e vlla, si kalon. Po jo kusho. Po ta bëj follow vlla, po bëhemi shok, faleminderit. Po jo Fixhi. Kemi dhe i tjetër o vlla. Bruxelles jam Bruxelles. Kozaku është vetëm thonë o vlla, është vetëm tani. Më thonë që është vetëm. Si e o vlla, më falë se kaq. Ore i ka andej. Kozaku në vlla. Huliganat, bashkëhuliganat. Një mrama Po jo shpresë. që Po shumë zhurëm këtë. Du me lanë këtë bisedë mo, e, Andej o vlla, mana. kam nevojë mo, çka po ta me thonë? Ore i që këtu e na lëra ata. Tash du me lujt, e, du me lujt me bo Për favor. Çuna mos i jepni tre pikë se bën rahat. O që më thiu jetën mua ky o vlla. Po më ndare via e. Mos e sente. I Tashi, kuara ku du me mana. hi, që për shembull me Lucianin ku du me hi, Maron ku du me hi. Ta, E amigo, apo ki natë te ja çka? do po po ja ndare se unë arë la, për favor. Jepni se bën rahat. O kushe, faleminderit. bë. Për favor kemi disturba aty. Ore i ka ndeja vlla. Shkona, thank you. Scusa, ma este de locale? Pesë të je. Shpresa, të mirë shpresa. Shpresa. Atje e porta është se te këtu rrinë në për botë, rrinë në për Kolumbia nena. Edhe çdo gjysmë e grabisin, domethënë brenda live-it për 2 orë kanë provuar me ta grabit, pas është herë se ngritur sa amerikan. Lungo, Ora lungo se ku ti të vill në për Francë. Non va via. Vieni, vieni. Amico. hajde tash e, bëni pak live. Ju bile që, që, që së më doni, bile ju qartën pak, që shpo qartën Si komenti, është, qartën në live. Mirë që ma herës tash sa u futa pak. E, urime, nuk e di këtu kush është i fesë e, katolike, po urime Krishtlindje. Tash. Urime krejtëve, ton popull shqiptar, katolik e musliman i rujt Zoti me bajrame, me krishtlindje, me tan. Njaj. Unë, okej, në rregull, po unë po ja festoj e, Krishtlindje. Okej, bravo, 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 se kam prit prej teje, se kam kujtu se je marrë, po si kanë ke njeri normal. Jo, ma i madh se ti nuk jam. Ja, faleminderit. do shko. Ja, ma i madh se ti jo. Bile shqyqyr që jam me meqme se ti. A të vini në se më i mirë më po se ti. E, Jo, për ma i mirë se më vjen nata, ama për ma i meqme e di që jam. Për dy e kemi. Të ikën të vend tënd. O Klea, lutem mos u shpenzoni o goca, i rujt Zoti. Klea, zë shkone shumë faleminderit. Prit Nikollaqi çuna. Ja çi çik veri vlla, një sekond. Gjithashtu është faleminderit shumë. Po shpresë. Të kam po anonën. Ani mirë. Kishe shku të Tom Rroku me marrë shega, e të njëkën shetet kanë hongët, kanë shku 400 cent. Nuk, Ja vëllazëm të në në gjumë muhabet. e kam Joni tani se pura kufje vlla, faleminderit si jeni. Po la Mirë. çan si si kalon ti Po vlla. ka që në është që të më shenë, Mirë se si je, shpresa si je. S'ka ku. Po në të hongër shetet Tom Rrokut. Lajta, ban krejt tap, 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 tap.